Çështja e hapjes orës e jepet çdo herë merr vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Gjashtëm ndodhet edhe sot ku Al Jazeera e ka dedikuar një artikull kësaj ore që siç thot për hapjen e saj, po as në kundërshti të forta. Institucionet e Kosovës vazhdojnë përpjekjet e tyre për të forcuar pushtetin në veri. Heqëdinari dhe mbyllja e institucioneve paralele në Serbi u prit me indignat nga vendet perëndimore. Njoftimi për hapjen për trafik të urës kryesor në Mitrovicë shkaktoi edhe kundërshtim të forta nga vendet e Quincit dhe Kforit, thuhet ndër të tjera. Prokuroria Speciale e Kosovës njoftoi të mërkurën që lan pas se kanë ngritur aktakuzën ndaj 45 personave, në mesin e tyre dhe Milan Radojçiçi për sulmin armatosur në Banjsk. Të përfshirët sipas prokurorit të rastit Naima Bazi kanë pasur role të ndryshme brenda grupit të tyre kriminal, duke filluar nga organizimi dhe drejtimi i aktiviteteve terroriste deri te financimi dhe shpërlarja e parave. Në mesin e të akuzuarve kryesor është edhe individi me pozitë kyçesi udhëheqës i grupit, Milan Radojçiç, i cili ka luajtur rol të rëndësishëm në koordinimin dhe vrimtarinë kriminale, tha Abazi në një konferencë për media, të mbajtur të mërkurën në Prishtinë.